autoritetit të kujdo që hynë në jurisdiksion e ligjit për të vlerësuar, edhe pse ka qenë verifikuar më parë nga Komisioni Bezhani apo Komisioni Mezini, duhet të vlerësohet me nëndritën e fakteve të reja që kanë dalë. Dhe ky ka qenë dhe propozimi që erdhi nga IDSKSH-ja, pra, në fund të korrikut dhe që ne do të qenë përpara dhe nga ajo që kam konstatuar dhe që është deklaruar nga ana e grupit parlamentar Partisë Demokratike, edhe ata janë dakord që kjo pengesë të hiqet dhe bashkëshoqëruar kjo edhe me disa propozime tjera që kanë ardhur nga grupi parlamentar Partisë Demokratike që unë kam thënë për shumë kohësh e mbështes propozimin e ardhur prej tyre edhe për do ta quaj unë shpalljen si monumenta të kujtesës të burgjeve të Tepelenës, të Spaçit, nuk po hyn në detajet sepse i takon natyrës ti mbrojnë si propozime, po unë jam dakord që ta bëjmë këtë gjë. Po dynismat e tjera, ato të dekriminalizimit dhe ligjin e partive politike, kur do i depozitoni? Kemi deklaruar në daljet e mëparshme publike se brenda kësaj jave apo javën e ardhshme, por s'kemë parë ende aksion. Atëherë, para është një punë e rëndësishme që është bërë deri tani. Natyrshëm që ne kemi marrë kohën e duhur për t'i konsultuar. T'jeni sigur se shumë prej jush kanë thënë që a kanë ndryshuar qëndrim Partia Socialiste, kur do t'i depozitoj. Natyrshëm që do t'i depozitoj. Shpresoj që nesër të kemi një takim përfundimtar me grupin e punës që ne kemi ngritur për të parë nëse jemi gati për t'i institucionalizuar, por një gjë është e sigurt, ato do të depozitohen dhe qoftë ndryshimet në ligjin e dekriminalizimit dhe që ka të bëjë me parashikimin në ligj edhe të ndalesës për të zgjedhur dhe pastaj duhet vlerësojmë se a do kërkojë kjo dhe një ndërhyrje në kushtetut dhe kjo duhet vlerësuar për të pamundësuar zgjedhjen apo emrimin e detyra të larta shtetërore të gjithë personave të cilët kanë qenë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit dhe dyta në ligjin e partive politike, sigurisht se kemi thënë që në Shqipëri nuk mund të jesh kryetar një partie politike si duke i konsideruar partitë politike si një instrument i rëndësishëm i pluralizmit dhe i funksionimit demokracisë me damkën e bashkëpunëtorit të sigurimit të shtetit. Janë dy provozime që mendoj që kanë mbështetjen e shumicës në kuvendin e Shqipërisë dhe kanë një mbështetje një shumicë shumë të madhe në mes të qytetarëve shqiptarë. Zyballa, keni të reja ose nuk e ta nukatë të popullu dhe nëse nuk e dorëzon Partia Demokratike e emrin që të kja përbuzuar, jo në pas të votuar, që fa do bëjë Partia Socialiste? Dhe propozojë dhe zgjën dhe? Dhe propozojë dhe? Është keqardhje madhe që ne kemi shkelur disa fatet kushtetuese dhe mbani mend këtu që se sa bërtiste opozita kur kishte vonesa në plotësimin e vakancave në shumë institucione të rëndësishme të drejtësisë dhe sa keqardhje madhe është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike, të cilit i takon propozimi për avokatin e popullit, ende nuk ka qartësuar një pozicion të qartë lidhur me kandidaturën. Dhe natyrshëm që unë mendoj që ajo që kemi ka shumë rëndësi është që ne ta përmbyllim këtë proces. Avokati i popullit aktualisht në detyrë vazhdon të qëndrojë përtej mandatit dhe të mos harrojmë rëndësinë që ka avokati i popullit si një organ kushtetues i cili duhet që përmes mekanizmat vetë monitorues të jetë shërbëtor dhe mbrojtës i të drejtave të njeriut sa herë që konstatohet që ka shkelje të drejtave njeriut. Kështu që në këtë aspekt, vendosja në normalitet e punës avokatit popullit është një detyrë. Kjo nuk mund të jetë një shok politike, nuk duhet parë si kurse ka ndodhur më parë, por duhet jetë si një përfaqësues
i drejt për drejt i qytetarve në këtë detyrë kushtetuese. E ka emrin avokat i popullit, nuk duhet jetë një qok politike për një emër të saktuar, por duhet jetë një përfaqësues i lartë, i cili të ketë eksperiencë të rëndësishme dhe të dukshme në mbrojtje të drejtave të njerëzit. Dhe balla, ekspertët tuaj pranë Komisionit Reforma Territoriale kanë dalë konkluzionin që të paktën për të zgjidhje duhet shkuar në këtë harë. Është ky edhe mendimi juaj përfundimtar apo ka ende vend për negociat me opozitën për këtë çështje? Gjithmonë ka vend për negociat. Por kjo nuk mund të jetë diçka që të jetë përsëri pjesë e një pazari politik. Partia Socialiste e Shqipërisë nuk bën asnjë pazar politik që bie ndesh me mirë qeverisjen, me shërbimet më të mira ndaj komuniteteve, dhe një gjë është e sigurt që sot në Shqipëri organet qeverisjes vendore dhe ndërto bashkit janë një transformim epokal, do të quaj unë, me ato që kishim deri në vitin 2015. Historia që në këtë vend kishte 384 kryetar bashkisë komune, me 384 shofer kryetar bashkisë komunës, me 384 administrata, me 384 këshilla, një vend me më pak se 3 milion banor, unë mendoj që në kuptimin atyre që jetojnë në vend, unë mendoj që ishte e papranueshme. Dhe një gjë është e sigurt, që shërbimet publike në çdo cep territorit janë shumë herë më të mira se sa ishin në vitin 2015, edhe kjo është. Megjithatë, ne i kemi dëgjuar dhe vazhdojmë të dëgjojmë me vëmendje propozimet që vijnë nga opozita dhe jam i gatshëm që bashkë me kolegen time Anila Denaj si bashkëkryetare të bëjmë edhe një takim përfundimtar me zonin Alibej dhe zonin Çupi si bashkëkryetare nga ana e opozitës për të dialoguar natyrshëm edhe për të dëgjuar, por unë kam thënë prej ditës së parë, opinioni im është ky, dhe ndërkohë që ditët në vijim le të përmbyllim dhe të dhe në fund është detyrë e komisionit të posaçëm që të dali me një qëndrim përfundimtar për këtë çështje. Nëse do kemi të gjithë një qëndrim, shumë mirë. Nëse do të kemi dy qëndrime, një shumicës dhe një pakicës, edhe kjo është pjesë e demokracisë. Balla, ka ndryshuar qasja Partisë Socialiste ndaj grupimit Alibejaj pasi ka nisur një dialog me Partinë Demokratike të Sali Berishës? Tani më qenë përmendur të emrin e fundit, se këtë e kam me shumë merak. Besoj që gjithë shqiptarët e kanë përcjell me vëmendje të veçantë fjalën e kryeministit Rama në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës, e cila në vlerësimin tim do shënon një moment historik të zhbërjes dhe të pastrimit të imazhit Shqipërisë nga një baltë e turshme e hedhur mbi çdo shqiptar, kudo që ai jeton. Shqiptar në Shqipëri, shqiptar në Kosovë, në Preshev, në Maqedoni, në Malzi, në diaspor, sepse është thënë që shqiptarët gjatë luftës qendrore në Kosovë janë përfshirë në trafik palish dhe trajtim çnjërzor. Shqiptari nuk e ka njërë për zakon këtë pjesë, por ajo që është më rëndësishme dhe më turshme është që si ka mundësi që përfaqësuesi i shumicës qeverisë në vitin 2011, përfaqësuesi i Sali Berishës dhe Ilir Medës, se ishin të dy në qeveri, kanë votuar pro. Si ka mundësi që Ministria e Jashtme, që nga viti 2008, nuk ka pasur asnjë reagim për këtë çështje? Pse e them viti 2008? Sepse ajo rezolutë e miratuar 25 janar të 2011-s e ka zanafillën në 15
prill të vitit 2008, kur njeriu më i besuar në Asamblen Parlamentare të Qeverisë së Evropës, i Vladimirovich Putin, përfaqësuesi i partisë tij të Rusisë së Bashkuar, kishte iniciuar një rezolut. Pra, ajo që është miratuar në 2011, ka zënë fillim kë rezoluta e formësuar, e shkruar në Moskë, e depozituar në Strasburg. Dhe si ka mundësi për 3 vite me radhë, teksa qeveria shqiptare ishte vendja nit një përpjekje të Rusisë për të bërë pis ushtrinë shqiptare të Kosovës, nga ana e qeverisë shqiptare, jo vetëm që s'ka pas asnjë mas, fare, asnjë mas, asnjë komunikim, nuk gjendet asnjë komunikim me Asamblen Parlamentare të Qeverisë Evropës, me Këshillin e Evropës, me partnerët tan, me delegacionet e vendeve të miket Shqipërisë dhe jo vetëm në 46 vendet, që i thoshte, ju lutem, po bëni, po bazoheni në një libër, në një roman me faktet paqena, për të hartuar një rezolut e cila fillon merrni e lexojeni neni pari, sa i do të bazuar në librin filan, dhe pastaj vazhdon historia që shqiptarët në Shqipëri, në Burrel, në Kukës, te ish SMT-ja e Kukësit, se shpinë e verde kemi zavur, po ke ka gjë ditë, ke ish SMT-ja e Kukësit, SMT-ja e Kukësit, pas ka qenë një strukturë e trajtimit njerëzor. Shkoni pyesni në Kukës, ka pas gjë ke SMT-ja e Kukësit? Që kanë trajtuar në mënyrë njerëzore dhe janë marrë organet, se shpinë e verde nuk ka ekzistuar ndonjëherë. Dhe këtë janë gjithë shqiptarë prezent. Dhe tani, si ka mundësi që këta njerëzit, që në 2008-ën pas kanë bërë këto marveshje të fsheta me Rusin, se fakti që qeveria shqiptare ka qëndruar gojkyçur, nga viti 2008, nuk ka thënë as i fjalë, ka shkuar pastaj 25 janar, 4 ditë pas i vriste e popullin opozitar në bulevard, ka shkuar atje kokën ullur, ka votuar, dhe ndërkohë që Partia Socialiste e ka votuar kundra, dhe natyrshëm që sot, pas largimit të Rusisë nga Këshilli i Evropës, kemi gjithë të drejtën që të zhbëjmë diçka që na ka ardhur nga Putini. Sot e gjithë Europa është në luftë me Putinin. Partia Demokratike ende nuk ka sqaruar si ka mundësi që Putini ka financuar Partinë Demokratike. Si ka mundësi që rublat ruse kanë hyrë, kanë penetruar tek Partia Demokratike. Si ka mundësi nuk gjetën një parti tjetër, po shkuan atje. Dhe si ka mundësi që kjo partia ka votuar rezolutën e Putinit. Dhe janë gjitha këto çështje që meritojnë një përgjigje. Dhe unë mendoj që Kuvendi i Shqipërisë ka bërë gjën e duhur në korrik kur miratoi një rezolutë për pa bazueshmërinë e pretendime për trajtimet njerëzore apo trafik palishëm të organeve njerëzore. Kjo është një gjë tjetër. Por ajo që kryeministri filloi në javën e kaluar në Asamblen Parlamentare të Qeverisë së Evropës duhet të jetë gjëja kryesore për cilën duhet merret çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Çdo shqiptar, kudo që është, çdo delegacion u kërkova sot në mbledhjen e grupit të gjithë përfaqësuesve tanë, në të gjithë delegacionin, në Asamblen Parlamentare të USB-s, në Asamblen Parlamentare të NATO-s, të MSD-ut, të SCP-s, të gjitha, ne duhet flasim dhe në fakt, këtë ja kërkova para pak ditësh edhe kryetarit parlamentit të Maqedonisë Veriut, Zotë Gjaferi, edhe të gjitha grupe parlamentare në parlament të Maqedonisë Veriut, përfshirë ato me të LSDM-s, apo VMRO të PMNE-s, që janë dy grupet parlamentare të dy partive më të rëndësishme të komunitetit maqedonian, po natyrshëm edhe BDI-s, edhe Alternativës, edhe Aliancës, sepse në fund-fundit janë parti shqiptare. Këtë gjë do t'ja kërkojmë edhe kolegëve në Malci, edhe atyre në Preshevë, në Sedoni, dhe kujdo. Është diçka e pa imagjinueshme. Ne sot duhet kuptojmë që ndaj Shqipërisë, ndaj shqiptarëve, dhe më shumë ndaj shqiptarëve, është vënë një njollë e pandershme. Dhe pasi zbulohen dhe gjitha lidhjet që rublat ruse lidhen me Kosaçevin, lidhen me votën e Shqipërisë në 2011, guxojnë pastaj, dalin edhe shqetësohen shumë, na shqetësuar shumë Sali Berisha, se për fjalën një orë, që nuk mjaftonte një orë, fakt duheshin më shumë. Ju themin drejtën, duhet më shumë, sepse ata njerëzit aty që kanë votuar, një pjesë e tyre kanë votuar 2011, as nuk e kanë ditë fare se çfarë kanë votuar 2011.
se kam kaq vite që merrem këtë punë, po që dokument më të pa qen, më dokument më të dobët në aspektin e si ta doni ju, edhe të gjuhës diplomatike, juridike, se të fillosh të miratosh i dokument që fillon dhe i referohet pasazheve të një romani që është i denjë për filma fiction, po s'ka të bëj fare me realitetin, dhe pastaj t'i vesh shqiptarve një gjopë që se kanë, nuk e ka shqiptarin zakon të bëj ato gjëra që pretendohen. Dhe vërteta është, pas pyetja që shtruat me drejtë, si ka mundësi që pas u kujtuat ju pas 11 vite, nuk është, ne jemi kujtuar shumë herët, kur unë ju flisja këtu para jush për Kostaçevin dhe për parat ruse, ju dhe një pjesë e redaksive tuaja nuk i jepshi të rëndësinë, sepse mendoni që kjo është një luftë mes dy palëve, dhe ndërkohë që kur doli historia e parave ruse, pastaj filluat u zgjuat dhe ju, dhe pastaj kur të dalin provat e reja ditën vijim, se si ka mundësi që Rusia ja mbylli gojën Sali Berishës në vitin 2008, e di që u shqetësuat, por mendoj që kjo është i gjë që i bën derë Shqipërisë dhe Shqiptarve, dhe ne do vazhdojmë merë me këtë. Nuk, jam shumë i sigur që media që ju përfaqësojnë nuk ka kohë ta të merë në këtë çështje, po kjo është një prej gjërave që më bën shumë krenar që jam sot kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, dhe do merrem non stop 24 orë derisa ajo rezolutë të zhbëhet dhe derisa të miratohet një rezolutë e re e cila ti deklaroj si të pa bazuara të gjitha ato pretendime. Në konferencën e fundit të kryetarëve, ju keni propozuar që të rikthehet në shqyrtim ligji për mediat audiovizive. Çfarë do thotë kjo, që ju nuk keni hequr dorë nga ky ligj që është kundërshtuar, kritikuar ashpër nga Komisioni Evropian ose BE dhe të tjerë, apo do ndërmend një nismë të re? Si ta kuptojmë këtë propozim? Mua më vjen keq që media juaj në mënyrë të përsëritur citon gabim. Unë kam, jo të lutem, po e ke, është zbardhur gabim për sërbalin, nëse ti e lexon gabim, do të rrihiqet ligji, kam thënë. Nuk kam thënë të shtyhet, kam thënë do të rrihiqet. Tani kërko pak ndjes, dhe thua i zoj balla, jo kërkoj ndjes që kam situar gabim. Unë kam thënë do të rrihiqet. Ka qenë një propozim nga zoti Alipej, dhe kam thënë që duke qenë se jemi në kushte të tjera, kjo do të, dhe kemi filluar procedurat e tërheqjes së asaj për ligji, ka i procedurë. Dakor, kërko falje për ato që them fillim, dhe pastaj se po se jo. Tani un po ju them. Jo, un po ju them. Tani kemi edhe sot në mbledhje, edhe në javën e kaluar mbledhje të grupit kam njoftuar që të tërhiqet. Do merrem nisën dorë për media? Lutem, unë kam mbështetur në kuvendin e Shqipërisë një rezolut në vitin 2019, dhe këtu duhet jemi shumë të qartë, një rezolut që ka të bëj me dezinformimin dhe një rezolut që ka të bëj me përfshirjen e rublave ruse edhe në disa media, ju përjashtoj juve këtu 100%, por përfshirjen e rublave ruse në disa media në Shqipëri. Dhe kjo është i gjë që duhet na shqetësoj gjithë. Dhe këtë nuk e them unë, të e thot shqetësimet që vinë nga organet e inteligjencës së vendeve partnere, që rublat ruse nuk kanë penetruar vetëm në parti politike në Shqipëri, por kanë penetruar edhe në media. Dhe shqetësimi im është që si çdo shqiptar është që nëse Vladimirovich Putin në Kiev godet me raketa, godet me tanke, godet me ushtri, demokracinë në Shqipëri, në Itali, në Gjermani nëse doni, e godet duke financuar parti politike dhe duke financuar media. Dhe mendoj që kjo është diçka që nuk ka të bëjë fare me atë ligj. Ai do të rrihiqet, është një gjë që e kemi dakordsuar prej kohësh, ka qenë një, t'ju them drejtën, ka qenë një harres procedurale, nëse mund ta thoja, që kjo nuk është tërhequr me kohë, por duke qenë se fakti që nga ana jonë si majorant nuk ka pasur asnjë lloj përpjekje për ta vazhduar më tej, ajo nismë ka rënë. Pra ajo nismë ka rënë.
pyesni ata, pyesni ata që ju kanë ata që kanë drejtuar gishtin, por ajo që për mua ka rëndësi është që unë i marr seriozisht kur ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë merr takime me të gjitha partitë politike pas publikimit të një informacioni tashmë të verifikuar se një parti politike në Shqipëri apo mediat e caktuara janë financuar nga Putini, kjo tregon që duhet gjithë të shqetësohen. Pastaj ka shumë mënyra, ndoshta nuk financohet media, financohet një pjesë e caktuar e asaj media, apo ju e mbani mend kur Ungria shqetësimin dhe ju thoja si ka mundësi që Shqipëria është bërë një vend kaq interesant për Putinin saqë Sputniku dhe Rusia sot japin live protestat e opozitës, ju habiteshit. Nuk e di çfarë interesi kishte për banorët e Kamçatkës në pjesën tjetër të globit që të ndiqnin protestat e opozitës në Tiranë. Tani besoj që bien dakord që dhe mos dhe fakti që të vinin grupe gazetarësh dhe kameramanësh që nga Moska për të transmetuar protestat e opozitës, mos habitni, kjo është luftë. Europa është në luftë. E gjithë bota është një luftë. Lufta është me Putinin. Zoti Bama, shqetësimi juaj do përkthehet në një nismë ligjore që të gjeni këto financime në media, si ta kuptojmë? Brejnat, për shkak të eksperiencës së gjatë, ke arritur në atë që të parashikosh edhe gjëra që... Jo, atëherë, parashikimi që sa po thatë është gabim. Ajo që unë po ju thoja, ka janë dy gjëra ndryshme. Më pyetët për një çështje, ju thash nuk është e vërtet, nuk do eci përpara, ka rënë, iku ajo. Se çfarë duhet bërë, kuvendi i Shqipërisë ka miratuar rezolut që në 2019, ku i ka kërkuar shumë strukturave shtetërore të marrin masë për fshirin shërbimin informativ kombëtar, për fshirë policinë e shtetit, për fshirë drejtorinë e pastrimit parave, se këto parat nga kanë kaluar, me çanta kanë ardhur, po kanë ardhur me çanta, duhet ta ndalonte policia e shtetit apo struktura të tjera për ndalimin të hyrjes palishme. Por e rëndësishme është që këto fakte janë bërë publike dhe ne duhet përmirësojmë ligjin për financimin e partive politike, ne duhet përmirësojmë ligjin për financimin e fushatave elektorale, në kodin elektoral, duhet duke vënë rregulla strikte se si ka mundësi që një parti politike të marri 600.000 euro, sa është 674.000 dollar, ti marri nga Rusia, kur ju përmëndim Benjada Tredin e Manimën, kur ju përmëndim se si nga Belize erdhën parat dhe pas ta ju për pagesa në Shtetë Bashkuat Amerikës, të gjitha këto duen parë. Ajo që vlen sot thuhet me zët lartë, ka një lidhje të qartë mes depozitimit të rezolutës në vitin 2008, mes votës së Sali Berishës në vitin 2011, mes financimit të Partisë Demokratike po nga rusët. Kush përdor logjikën dhe si ka mundësi që rusët financuan Partinë Demokratike në vitin 2017? Ku erdhi kjo dashuria e madhe e Putinit për Partinë e Saliut? Si e gjeti Saliun Putini? Si ka mundësi që Saliu votoi rezolutën e Putinit? Këto janë pyetje që duani përgjigje, mendojnë, dhe pyetini dhe të hapim përgjigje. Unë jam i bindur, kur i kam thënë këto gjëra para 5 vitesh, kam qenë i bindur. Tani thjesht dhe vetëm çdo ditë dalin fakte të reja. Dhe këtu do jem prapë pas sa ditësh për të komunikuar fakte të tjera. Dhe ajo që kërkoj mirëkuptimin tuaj është që ajo që ka nisur Shqipëria të bëjë në Asamblen Parlamentare të Qytetit të Europës, ajo që ka bërë Edi Rama ditën e mërkurë të javës kaluar në Asamblen Parlamentare të Qytetit të Europës, historia do gjykojë, por është një ndër gjërat më të rëndësishme që ka bërë ndonjëherë Shqipëria për të hequr nga imazhi vet diçka që nuk i takon. Shqiptarët janë i komp paqëdashës, kur nuk kanë bërë një luftë me fqinjet, gjithmonë kanë sulmuar fqinjet, por shqiptarët kanë bërë një luftë qytetarën Kosovë të pastër drejt dhe kjo historia që për ta dhe shikoni çfarë po ndodh. E njëjta histori tani po serviret në zonën lindore të Ukrainës, ku po akuzohet Ukraina tani nga Rusia, gjoja për trafik organesh, e njëjta skem.
Faleminderit gjithë. Po. Zoti Balla, më shkeni informacion për rublat rusa? Keni informacion pse është thirrur në stak sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave? Tani e para do t'ju themi një gjë që të jetë shumë e qartë. Që në Shqipëri që nga viti fund viti 2018 kur është ngritur përfundimisht, është kompozuar Prokuria Speciale Antikorrupsion. Çdo funksionar i këtij shteti. Çdo funksionar, un kam qenë vetë, nuk e di, dy herë, sigurisht kam qenë për si person që ka dieni për ato që kanë bërë vetë kallëzime. Por historia që në këtë vend zyrtarët të shkojnë në prokuri është duhet mësoheni me këtë. Dhe nuk ka asgjë të keqe. Mos i shikoni si herezi, bot bojë ka thirr, po shumë mirë që ka thirr spaku. Po, po fal tash, për çfarë unë jam zëdhënësi i prokurisë speciale antikorrupsion. Unë jam një prej deputetëve kuvendit të Shqipërisë që jam krenar që në 22 korrik vitit 2016 kam votuar reformën drejtësi.